informacione të tuat. Ka ndodhur kjo, pra që 3 gazetarët i thot që Ilir Meta i ka punët keq, që 3 gazetarët i thot, apo patronazhisi i thot, dërgojnë e mesazh Ilir Metës, largohet Erbena Metaj. Kjo është një mënyrë edhe zoti Meta, pasi higu nga detyra e presidentit, është ende politikan. Politikanët për akuzat që bëjnë, për ato që thonë, nuk është se mbajnë një përgjegjësi penale në rastin konkret. Ai që duhet jetë i kujdesshëm, duhet jetë shefi i SPAK. E ka risqaruar disa herë, po edhe zoti Meta e ripërmendi dje që atë deklaratë publike që lidhet me dërgimin e çështjes së SPAK, që KKO duhet jetë detyruar të japi fajësitë siç i dërgon prokuroria. Ka disa raste që zoti Dumani çedon në daljet e tij publike, duket që nuk është i mësuar, por nuk ka edhe një këshillim të mirë nga zyra e tij e marrëdhënieve me publikun dhe me median, sepse shpesh herë disa deklarata të tij mund të lidhet kjo edhe me një deklaratë, me një takim informal që kishte me shoqërinë civile, ku deklaroi që një prokuror është i kërcënuar më pas një ore, bëri një rregullim. Ka disa çedime të mënyrës se si ai e paraqet në publik dhe u lidh me këtë. Por ajo që më kujtohet nga zoti Dumani, që sa e mori detyrën, ndër fjalit e ti dhe në deklaratet e para kishte që ne nuk do të pretendojmë që të rëzojmë qeverinë. Që në një kuptim vinte që nuk do të kishte një jetim ndaj kryeministrit në një mënyrë. Sepse kjo është kur thua që nuk do të rëzoj qeverinë, nuk do të kemë një jetim ndaj kryeministrit, por pjesa tjetër pasaj çdo antarit kabinetit qeveritari ka kryer jetime dhe disa prej tyre janë dënuar dhe kjo është një gjë pozitive për vendin. Unë e dëgjova me shumë vëmendje zotin Meta dia dhe ai bëri një retrospektiv të gjithë. Kush është dënuar nga SPAK? Disa ministra në ish ministra që mund të jenë në kryetar bashkish ka plot dënuar nuk di, domethënë janë akoma Lefter Koka. S'ka dalë akoma proces. Jo, Lefter Koka ka marrë dy dënime, jo një. Po, ka marrë dy. Thetë proceduralisht për apel. Po, që me vendimi formës prerë. Po, ato quajmë formës prerë. Formës prerë, oke, janë në këtë lloj procesi. Tani vim dhe procesi, zotit Meta, i bëri një retrospektiv duke ju kaluar edhe humbjes së mandateve në parlament dhe tha se çdo gjë ja kishte kaluar të gjithë dhe kjo ishte përgjegjësia politike që mbante, jo vetëm kryemadhi dhe të tjerët që ishin në partinë Lëvizja Socialiste për Integrim në atë kohë. Dhe ai e shfaqi veten si i vetmi njerëz që luftoi ndaj Edi Ramës, duke mbajtur 2-3 anëtar të gjykatës kushtetuese për të cilët ai tha që edhe ata donte, por donte të kishte gjithçka në kontroll. Kur erdhi pjesa pastaj te çështja e hetimit ndaj tij, edhe sot e ripërmendi që duke ju drejtuar njeriu që po bashkëpunon me SPAK-un si një suflaq i xhi. Është një ish antar i Lëvizjes Socialiste për Integrimin, i cili ka dhënë një deponim ndaj që me sa duket është një provë ndaj zotit Meta dhe ai i ti po thua, nëse kuptova qartë, që Ilir Meta po përmend si tradhtar brenda partisë së tij, pra sikur e kanë shitur në SPAK disa njerëz partisë së tij. Kjo është ideja. Ai thotë që janë të shitur, po kjo është, ai thotë që janë të shitur dhe në fund i asaj që ju transmetuat në sinkronin që kishit nxjerr, ai u drejtuar si sufllaqe xhi. Pasi tha gjithë ditën që më ka dërguar kurier që të largohesh as i Erbena Metaj që të mos arrestohem, pjesa e fundit ishte i lidhej me një njerëz i cili ka bërë një deponim kundra tij, dhe ka qenë antar i Lëvizjes Socialiste për Integrim që ai u drejtua si një sufllaqe xhi. Pra, gjitha kjo në njëri prej tyre në atyre që janë pyetur, se nuk ka qenë vetëm një. Në dijenin tënde një deponim kundër Ilir Metës? Po, një prej tyre më duket se po, por nuk besoj se do të ishte që e faqësonte kaq shumë sepse do ngrihej akuza më një herë. Megjithatë, le ta presim se çfarë. Është një thashë them që ai ka dalë kundra, ka një deponim të edhe zoti Meta ju drejtua si një me epitetet e tij si një të shitur në drejtësi si një ish antar i Lëvizjes Socialiste për Integrim. Këtu duket qartasi që ka një hetimi po i vjen fundi dhe kjo është një mënyrë, prandaj zoti Meta thotë që ky hetim nuk është i drejtë dhe prandaj e nis dhe deklaratën e tij. Ai po më heton mua dhe un po e hetoj atë duke nxjerr një ide që është i shtyr nga dikush për
Dhe pikërisht për këtë, a i soli në kujtes edhe një kërkes për një arrest nda Ilir Metës në 2009, kur prokurori ishte Ina Rama, përmëndi një biset telefonike me kryeministrin asaj kohe, Sali Berishën, duke thënë që më thriti në zyrë dhe përkërkohet dhe më sjaroj që përkërkohet nga Ina Rama që ta arrestosh, dhe përgjigja që i kishte dhënë ishte që unë bëj vota edhe nga burgu do të mbështes për ta rrëzuar Edi Ramën në 2011, si që ndodhi në bashki. Pra, a i përjepte një ide, gjatë ditë deklaratave të ti, një mesaj që forca e ti politike, okay, edhe nëse do të burgoset, a i do të generoj vota edhe në mesajin e fundit që dha, përmëndi diçka drejtuar kryeministrit. Kjo një ishte një anashkalim të figurës së shefit SPAK, mendoj unë, duke a i duke ullur mënyrën e hetimit prej ti dhe duke shigjetuar kryeministrin e vendit gjatë gjithë kohës, duke i thënë, duke e bërë të gjithë çështjen sikur është një çështje politike. Por në fakt Çesdia ka, me sa kuptohet, me sa mbaj mendun, kemi hyrë te viti i 20 i kësaj dosje. Duhet veçojmë në fakt në tërë deklaratën, më fal që ndry. Duhet veçojmë në tërë deklaratën dhe në tërë shpjegimet e reaguese të Zotit Meta, duhet veçojmë dy momente. Momenti i parë që mbase ka lidhje drejt për drejti me çështjet konkrete që mund të jetë duke huetuar Zoti Meta nga SPAK-u, dhe momenti i dytë, i cili është në të mirë të publikut për t'i shpjeguar mënyrën se si është realizuar reforma ndrejtësi, ku Zoti Meta shpjegon mënyrën se si majoranca ka kapur gjykatën kushtetuese. Dhe janë dy momente të ndryshme. Momenti i përgjithshëm, ku Zoti Meta flet në mënyrë me fakte konkrete se si antarët e gjykatës kushtetuese janë kapur në format e makinacioneve procedurale nga ne majorancës. Që ku ishte president? Po, e ka bërë këtë dhe e ri theksoj dhe e ri përmëndi me fakte të cilat mbase kur ishte president nuk i thoshte, këto sot mund t'i thotë më lirshëm. Dhe kjo është arsyeja që publiku të kuptoj mënyrën se si organet e reja të drejtësis mund t'jen kryuar në ndikimin e majorancës. Pasaj kur vem të pjesa personale, ka të bëjt drejt për drejti me sistemin e reagimin në një çështje e konkrete. Ferhati, por lidhem edhe njerë të kajo që tha Bregu,